Jo vetëm gjatë izolimit të thellë komunist, por edhe pak vite më parë, asnjë mund të mendoje që në Bregdetin Shqiptar apo në gjirin e Sarandës të ankoroheshin jahte moderne, jahte luksoze. Por vetëm gjatë këtij viti dhe këtij sezoni të mbar turistik, në këtë gji janë ankoruar rreth 1300 jahte. 650 prej tyre janë ankoruar në këtë port, ndërsa pjesa tjetër janë ankoruar në Rat. Përgjithsisht, jahtet kanë kalatën e tyre të veçantë për ankorim, por jahtet më luksoze dhe kroqeret e përmasave më të mëdha, pas përpunimit nga autoritetet portuale dhe kapiteneria e portit, ato ankorohen jashtë portit për të qëndruar dhe shijuar sa më gjatë kënaqësitë që jep qyteti turistik që qarkon gjirin e Jonit. Por edhe për të mos penguar lëvizjen e mjeteve të tjera lundruse që hyjnë dhe dalin vazhdimisht në port, tragetet, anijet turistike, motoskafet të cilët 24 në 24 orë sjellin turist. Sipas autoriteteve portuale dhe operatorëve turistik në shërbim të vizitorëve të jahteve, ky është viti i parë që në brigjet e detit të Sarandës në Ksamil e përballë plazheve më piktoreske të Jonit kanë ankoruar një numër kaq i madh jahtesh luksoze. Përpunimi i jahteve është bërë në dy mënyra, si vjet. Mënyra e parë ka qenë ardhja në dhe ankorimi në Kalat, e cila ka ofruar gjithë anën teknike dhe logjistike. Jahtet kanë ardhur pjesa më e madhe për turizëm, edhe një pjesë për të bërë anën logjistike të tyre për furnizime të ndryshme. Gurja e ditë ka qenë e ankoruar në Rat, të cilët kanë qenë pothuajse në të njëjtën gamë, diku tek mos gaboj 650 jahte të ankoruar në Kalat dhe 650 jahte pothuajse të ankoruar në Rat. Një bum jahteve si vjet, duhet thënë, në krahasim me 2022-shin dhe 2019-ën. Vlen për të theksuar që në përpunimin e jahteve si vjet ka patur edhe një zë të veçantë, kërkimi i stafit nga anë e jahteve ndaj agjensive që operojnë në jahtet. Stafet kualifikuara janë marrë nga Shqipëria, si guzhinjerë, stuarte, të cilat përgjithsisht janë kërkuar nga këto agjensi dhe janë marrë një gjë që nuk ka ndodhur vitet e tjera dhe është marrë nga Shqipëria me duke qenë se ka patur një kërkesë të jashtëzakonshme. Kjo është aplikuar për herë të parë? Kjo është aplikuar për herë të parë në agjensitë që janë Sarandë që ka patur kërkesa. Duhet theksuar se këto jahte, edhe ato që kanë ardhur për të bërë anën logjistike, për të kryer anën logjistike në port, kanë ndënjë 2-3 ditë për turizëm. Pra, nuk është se kanë ardhur vetëm për pjesën logjistike, por ata kanë shfrytzuar itinerarin e tyre për të qëndruar në Ksamil, në zonën e Bregdetit, Borsh, Lukov, Himar, Zërmi, Palas, dhe kanë shijuar. Kjo i bën mirë edhe turizmit shqiptar, pasi edhe pse ai vjen për përpunimin logjistik, ai njihet me Shqipërinë, njihet me turizmin shqiptar dhe vendos që të qëndrojë edhe më tepër në Bregdetin tonë. Prania gjatë këtij sezoni e një numri kaq të madh jahteve që vizitojnë ujrat e detit shqiptar është tregusi më i mirë për potencialin e lartë që ka fituar turizmi detar në vendin tonë. Në të gjithë botën jahtet njihen si anijet e projektuara posaçërisht për udhime ekzotike dhe turistike, për argëtim e sport nga njerëz të pasur, personalitete të njohur të botës së biznesit, të artit, të shkencës dhe të sportit. Si ka qenë gjatë këtij sezoni? Channel 3 plus plus, thank you. Ankorimi i jahteve në brigjet e Sarandës, në portin e Sarandës. Po, porti Sarandës është porti më i prekshëm geografikisht dhe porti i cili ofron edhe këtë lloj shërbimi. Dhe është port i cili për fatin e mirë alternohet me vizitën e tyre në zonën e Jonit. Kjo do të thotë edhe një pjesë e jahteve të cilat pushojnë në zonën e Adriatikut e gjejnë si një kombinim të përkryer duke përfshirë vizitë zonën e Adriatikut, vizitë zonën e Jonit e kombinuar këtu edhe me marrjen e me furnizimin e karburantit të tyre, ku bëhet fjalë për tonelata të mëdha furnizimi dhe kombinuar kjo si që thash, Jon, Adriatik edhe Sarandë. Sekreti kësaj pune është
e gjithë kjo kategori, të cilët disponojnë jahte, është kategori e kostove të larta, që do të thotë, si për herë të parë ato dërgojnë kapitenin dhe stafin për të vizituar destinacionin dhe për herë të dytë edhe ata vetë shoqërojnë stafin për të zbritur në qytetin e Sarandës, për të zbritur dhe për të vizituar disa zona të cilat janë në interesin e tyre, qofshin ato zona arkeologjike, qofshin qyteti ose qoftë edhe gastronomia që ata kanë dëshirë dhe shpenzojnë për këtë gjë. Në brigjet e Sarandës gjen këto ditë vere jahte të llojeve për masave dhe shijeve të ndryshme. Në fund të fundit, jahtet luksoze si objekte të rehatshme argëtimi dhe largimin të stresit të punës dhe përditshmërisë, shpesh në media cilësohen si simbole të ëndrave të realizuara. Njerëzit shumë shpesh ëndrojnë dhe përmbushin ëndrat e tyre në mënyra të ndryshme. Një udhtim dhe një vizitë e paharrueshme në brigjet shqiptare u krijon pronarëve të jahteve personal, por dhe atyre që rezervojnë jahte charter, që i marrin ata me qira, mundësi të jashtëzakonshme për të vizituar Butrintin, Syrin e Kaltër, manastirin e 40 shenjtorëve, sinagogën e qendër të Sarandës, Kalanë e Lëkurësit, plazhet me pamjet mahnitse të Jonit. Mësojmë se në portin e Sarandës janë ankoruar vazhdimisht jahtet më të bukur dhe ndër më të mëdhenjt në botë, sikurse është ai që njihet ndryshe si perla e zezë e oqeanit, super jahti Rising Sun, jahti Malteze Malkon, që konsiderohet edhe si jahti më i madh në botë.